Gjallë që këtë se djekë unë e dilë e dita pare Bajramit, në Gjilana e kjo, unë e kujta, jo. O, qërë sa gëmë, unë e telefon a kështu. Unë jom ka jetojnë Gjilana, unë. Të ka bojt, mëre, pa ka zhu, ish. Aj, me të ka bojt. Ma, bëse ka shumë këthej sa dhe atje, po. Kom, kom, po, unë bëjsa kështë të sfinja rrugët, unë e disha kështu, ashtaj. Aj, qytet e disha. Ta, shkallëzëm, vera është e nëzit, është mirë. Me shku me kënu, me marë pjesë, kanë qefë gjinja dhe ngu albumin për të live. Që është i planët? Se të kanë shu, sigurisht me njëherë. Po, do më thonë që vera, në lagjmin të ndryshme diskoteka. Po, vera e ka qatë sistemin si gjithë, na që e mojnë amen. Po, po. Jënë këto klubët që funksionuën, jënë disa festivale që kina me marë pjesë. Jo dhe shumë, kom i rallu shumë që të vitë. Okay. Shkogu që më zdvohëm shumë bozë. Okay. E të ruina pak. A më dhere. Ekskluziviteti. A, ekskluziviteti. Qaj asë më dalë, kebre, se vishë Gjilan, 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 Gjilan. A kanë hekë, ja, pas kanë hekë. Unë hupi. E, të regojmë tash, do këtë kime marë pjesë në Zvicër.